Dy të rinj kanë humbur jetën në orët e para të mëngjesit në një aksident tragjik pranë Rubikut në zonën e quajtur Vau Shkes. Rreth orës 2:30 minuta të mëngjesit në rrugën Milot tuneli Kalimashit, 35-vjeçari Marcel Busho ka humbur kontrollin e makinës dhe është përplasur me barierat metalike në krah të rrugës. Përplasja ka qenë e fortë dhe bariera metalike ka përshkuar tepër te automjetin. Si pasoj kanë humbur jetën dy pasagjerët, Denis Gjeta, 30 vjeç, e Marius Çeça, 31 vjeç, të dy banues në Tiranë. Ndërsa drejtuesi I automjetit, 35-vjeçari Marcel Busho, kanë mbetur I plagosur, aktualisht ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë. Nuk dihen ende shkaqet e aksidentit të rënd, por policia dyshon se arsyeja përplasjes tragjike mund të jetë përgjumja e drejtuesit e shpesia.